Kryeministri jonë me këtë gjuhë që tha, duhet të them pse janë nën presion aktorët tanë. Pra, aktorët tanë, gjyqtarët tanë, dhe përgjithë janë presion edhe nga, ju thoni, edhe nga kryeministri, por unë them edhe nga Greqia. Unë po flasë këtë që... Jo, ju kuptova, jemi bjem dakord që presion është nga dyja palët. Apo jo? Unë nuk e di të komentoj presionin e palës të për flasë për kryeministrin tim këtu, edhe di dhe pse e bën kryeministri këtë, në qoftë se mund të organizojmë edhe pyetjen, po pa tjetër, bisedën në këtë mënyrë. Kryeministri e ka kundështar Fredi Belerin dhe komuniteti që mbështet Fredi Belerin. E ka kundështar të hershëm, sepse Fredi Beleri di të organizoj komunitetin në interesa, në mbrojtjet interesave të vetë. Dhe këtë e ka realizuar të paktën në dy raste që i di unë, s'kam qenë avokat i çështjes, rreth viteve 2016-2017, në një betejë ligjore, po, ka organizoj njerëzit. Ka organizuar njerëz në 2001-shin avokat, për që realisht. Po, pa padyshim, e lëmë atë histori, kjo që... Artikuloj këtë... Ju kuptoj, jo, shumë mirë, po jap një kundër argument. Organizon shumë mirë qytetarët për mbrojtjen e interesave të veta, por dhe në kundër të interesave kombëtare. Atë bëj me çështjen e pronësisë, pse është shef si kundërshtar. Dhe e fitoi, pezulloi një VKM që donte fliste për rikualifikimin urban të Spilles i Marr. Nëpërmjet asaj VKM duhet prisheshin disa shtëpi të vjetra shekullore për të hapur rrugë atyre projekteve të shumtuara për këmbështrimin e kësaj shumice që janë në Imar. Kanë filozofi të ndryshme të zhvillimit i Imarës. Ky grup shumica i përfaqësuan nga Beleri. Nuk duan ato ndërtime masive që janë përshitje. Duan ndërtime që të jenë funksionale, të jenë në prona të sigurt të banorëve të zonës dhe që mos të jenë përshitje komercializëm në një pa masiv, do të thosha. Si që kemi parë rëndon të meren leje për investitor strategjik për hotelerin, në fakt ato janë vila që shiten në këtë formë. Nuk është bregdeti aty dhe konfigurimi zonës nuk është i tillë që të realizoj. A është si në Italinë e Jugut, si në Greqi, si në Spanjë, në zonat saktuar që nuk afron. Kjo është, do me thënë, mos dakordësimi i grupit të Fredit. E pra, okay, për plasë e Beleri, kjo është arsyeja.